قال الله عز وجل فذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë urdhërore thot ti përkujto inma anta mudhakkir gjasë me të vërtet misioni yt është përkujtimi besimtarëve ti bila Allahu azza wajal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e emërton këtu nuk i thot me të vërtet ti pejgamber që e dërgu me përcjelljen e mesazhit por thot ti je mudhakkir mudhakkir thot ti je përkujtues e emërton me emrin përkujtues e cilë është cilësia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për me tregu se cilësia e përkujtimit tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është cilësi dominuese tek ai për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas shumë cilësi bujar, krenar, trim, kështu me radh ama cilësia e cila ka dominu tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është cilësia e përkujtimit dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu emërtohet si përkujtues për me tregu se kjo cilësi dominon tek ai. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, punën të cilën më shumë ti e ka bërë dhe ka praktikuar gjatë misionit të tij, është përkujtimi. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka çast, nuk ka moment pa më parasysh se në çfarë gjendje ka qenë e ai të mos jetë përkujtues. Qoftë ajo në namaz, qoftë ajo në agjerim, qoftë ajo në xhihad, qoftë ajo në shëtitje, qoftë ajo në ustim. Kudo që ka qenë, qoftë ajo në shtëpinë, në gjumë, në deje, në mëgjdis, në trek, kudo që ka qenë prezent për nga mejës a sëllëm, a i ka qenë përkujtues. A i ka qenë përkujtues. Dhe Allah Azza wa Jalla këto e mërton me emrin përkujtues, të fedhekir e urdhon përkujto nga se ti e përkujtues dhe ja ban me dije se cilësia e përkujtimit është cilësi dominuese të këtëotit e dërguari i Zotit. Dhe ti vazhdimisht të angazhohu me këtë cilësi. Vazhdimisht duhesh qenë i angazhuar me përkujtimin e besimtarëve. Shishoni Allah Azza wa Jalla thotë ti përkujto, nuk i thotë impono. Detyro. Jo thotë ti përkujto. E zgjidhja kujt në dorën e kujt është në dorën e tij. Thotë leste alehim bi musaitir. Ky ajeti që vjen më pas e komenton ajetin e përkujtimit. I thot përkujton nga se tek ti dominon cilësia e përkujtimit leste alehim bi musaitir. Ti nuk je dominues tek ata. Nuk ka mundësi që ti tua imponosh atë që ti e përkujton. Zgjedhja e pranimit të asaj që ti ua ke servuar atyve apo mos pranimit të asaj që ua ke servuar atyve është e drejtë e tyre. Allahu Azza wa Jalla nuk i ka detyruar në atë e as ti që ke drejt të detyrosh në atë. Por se ju tja është të përkujtosh, të tregosh, të sqarosh, të abësh me dije njerëzve rrugën e vërtet dhe rrugën e lajthitun. E ata marrin vendimin se cëdës rrugë do t'i qasën, cëdën rrugë do t'a zgjedhin dhe do t'a vazhdojnë apo do t'a përcjellin. Dhe këtë ajet kuranor e sqarojnë shumë rastin nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gjithë autoritetin që ka pas, me gjithë peshën dhe namin që e ka gëzuar në mesin e njerëzve, megjithatë askund nuk ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam imponues, detyrues. Dhe për këtë shkak Allahu azza wa jalla pejgamberi sallallahu alaihi wasallam izbret ajetën ndimse që ja bëjnë me dije pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se në fe nuk ka imponim, nuk ka detyrim. Qoftë nga ana e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, qoftë nga ana e sahabëve, bile as nga ana e Allahut azza wa jalla. Në asnjë argument fetar dhe në asnjë argument kosmologjik nuk përmendet se Allahu azza wa jalla e ka detyruar dikant që ta zgjedh rrugën e keqe. Por se kalon të lirë që të bëj përzgjedhjen e të mirës dhe të keqës. Ai i lirë është plotësisht që të bëj përzgjedhjen e rrugës së mirë apo rrugës së keqe. Dhe Allahu Azza wa Jalla, që ai për mos me pas argument ditën e gjykimit, i ka dërguar pejgamber. I ka dërguar libra, Kur'anin dhe librat që kanë qenë para Kur'anit, librat e shenjta, librat hyjnore të shpallura nga ana e Allahut Azza wa Jalla.
për t'ja sqaru të mire dhe për t'ja sqaru të keqen, edhe pse e mira është cilësi natyrore me cilën lind njeriu. Njeriu prej momenti që lind është i përgatitur që ta përzjedh të mirën, të mbarën, e të keqen e përfiton pastaj tërthorazi apo mes tjerash, mes rreshtave. Por se esenca tek njeriu është mirësia, butësia, imani, besimin Allahun Azogjen. Gjitha elementet negative që janë pas kësaj janë elementet që përfiton nga rrethi, shoqëria, familja dhe kështu me radhë. Apo pse personit i përqen një gjë e tillë. Dhe për këtë shak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë imponues, e as që ka qenë dominues, por se ka qenë vetëm përkujtues, si thjesht vetëm ka treguar njerëz, kjo është e mirë, kjo rrugë është rruga e xhenetit. Kjo rrugë është rrugë e cila të jep kaq shpërblime. Kjo vepër është vepër e cila të ti fal këto mëkate. Kjo vepër është vepër e cila ti sjell këto mëkate, çon filan xhenemin. Vetëm këtë punë ka bëu pejgamberi sa. Kaq, asgjë më tepër. Bile pejgamberi sa selam në rastin e Butalibit, rast i njohur në historinë dhe në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai nuk pati mundësi e asë që gëzonte të drejtën që t'ja imponoj Islamin e asë migës së vetë e Butalibit. Edhepse Butalibi ishte kraj i djathti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ishte mushrik në fejën e Bulehebit e Bulgjehlit, por nga ana tjetër e përkrahte me mishë me shpirt dhe me gjithë pasurin që i kishte davetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse e kishte djalë vllave? Vetëm se kishte lidhje farefisnore me te, pse dinte se kjo është i drejt, e përkrahte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kur vdese Butalibi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mërzitet, has në zemrën e tij një pikëllim të veçantë, një çarje të zemrës së tij, si pasojë asaj se pse migja e vdiq si mushrik. Dhe Allahu Azza wa Jall, kjo ajet kuranor është qortues për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Shoni ka dallim qortim, ka dallim nën çmim. Po tham qortues. Allahu Azza wa Jall zbret Xhibrilin alayhis salam dhe i thot inneke. Ky urdhën i drejtohet direkt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe është koment i këtij ajeti që ne imit leste alehim bi musajte. Ti nuk ke mundësi t'ua imponosh njerëzve përkujtimin që e duke o përkujtu. E ju t'ja është përkujtoj edhe lehet zgjedhjen të lirë. E drejt e ti është të përzgjedh rrugën të cënë do t'a pasoj aj. Dhe i thot, inë ne kellen të hdi me në hbept, o lakin në Allah e hdi me jesha. Thot, o ti Muhammed, i thot Allah në zëgjerë, o ti Muhammed, ti nuk ke mundësi dhe nuk ke fuqi dhe nuk ke të drejt që ti udhëzojsh njerëzit që ti dëshiron. Walakin Allah e hdi me jesha. Por di e mirë se udhëzimi është në dorën e Allahut. Allahu këdo e udhëzon. Kur do e udhëzon, si do e udhëzon. Udhëzimi nuk është në dorën tënde. Direktohesh kufin jot. Për kujtimi po. Kur se udhëzimi është vije e kuqe, të cënë ti s'ke të drejt me të i kalu, dhe s'ke të drejt me kërku këtë privilegj të cënë privilegj se ka askush dhe si këta konë askujt për pas Allahut Azza wa Jall. Dhe këtu vjen në shprehje fjallë Allahut Azza wa Jall, la ikrahe fid din. Në fej nuk ka imponim. Qoftë musliman, qoftë jo musliman. E jonë një është, detyre jonë, obligimi jonë është njerëzve të ashishmojmë fejnë. Fejnë të apredikojnë mënyrën dhe formën më të bukur, më të ambël, më të heshme, më të pranushme, më të qartë. Kurse nuk kemi të drejtë njerëzit me dhunë dhe me fuqi dhe me imponim, tua imponim fejnë islame. Feja një gjotë ti dhe ndalon dhe nuk ka asë kusht të drejt, pa ma parasysh njëjtën e ti dhe qëllimin e ti të pasën, i themi nuk ke të drejt asë kujt të ja imponosh Islamin dhe fejnë. E jo që si musliman është të përkujtosh, të sqarosh, të jesh durimtar, të pasosh hapat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në thirrjen e njerëzve në rrugën e Zotit. Kaq. Rezultati është në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala.